Një vjet më parë në Kosovë nisën të zbulohen rastet e para me COVID-19, duke bërë që në vend të vendosen edhe masa kufizuese për të mbajtur nën kontroll ritmet në rritje të përhapjes së virusit, i cili vazhdon të jetë ende prezent. E për gjatë një viti, pandemia pati ndikimin e saj jo vetëm në shëndetin e njerëzve, por edhe të bizneset. Agon Gjinepotoku, përfaqësues i gastronomëve në Ferizaj, thotë se më së shumti humbje i u shkaktua këtij sektori. Sektori që më së shumti ka humbur është sektori i gastronomisë, po flas për këto namë gjitha gastronomëve Ferizajas që përfaqësoj. Ka qenë humbje pa përballueshme, ka pas mungesë largim të punëtorëve, kemi pas mungesë për krajës, edhe pas një viti nuk kena subvencionu në bazë asoj pagës të rime këmbjes që ka vendosë qeveria Kosovës me u shpërndarë bizneseve të gastronomisë. O kun, që me thonë, një vetë që menzi përqëndrojmë kom tona kështu të mbahemi, edhe një mbyllet totale është falemen të bërket neve. Ka pas shumë kafeteri që kanë dënime të majme, që ka dënime mbi 1000 euro, ka dënime 2000 euro, se më 500-200 mos flasë me një që këtu janë, si me thonë, neve nga kanë bërë rutinë më dhe po pajtome një farë njërë që më dënime 200 euro, vështë ta te kalojmë që mos marëm dënime të mëdoja. Raj që ka neve nga bënë me dyshu, ose me në thujza me thonë që nga bënë mos me besun këtë farë gjendje, është gjitha të dubime politike, numëri i të infektuar ka qenë 100-130-99, tash, për të rezultateve, gjitha këtyne fushatës gjithore, numri shkën 700-800 numri të vdekrëve. Masat kufizuese bën që disa biznese të jenë totalisht pasive. Po, neve në karame investu në dy objekte, dhe salën eleganti ekskluziv në Slivov, në me thonë i kim hinë renovim prej datës 20 gosht 2019 deri tani, dhe realisht në këtë vitin që kalaj, nuk në karame punu me ta heqë për arsye që ndodhe edhe pandemia, ndërsa e këna bëllë ndërtimin e lokalit rritë, dhe me thonë elegantit rritë, cilë është në fshatin Parodime. Po kryesisht edhe aty kena bërë investime bagit moje, cila dhe me thonë nuk në karo me shfridzune e hejtë si këtë biznes, rrët e vesh preja se kohet dhe me thonë vetëm në karo me shpenzume investime, ndërsa nuk kena morë dhe nuk kena përnu asgjë. Për diri sa e ndrejsh një salë dhe me thonë është kogja obligim, kogja angazhim edhe pa hynë dhe me thonë obligime financiarë është e pa moshme ma rritë me ndrejsh një salë ashtu që shë duhet ama me këtë standardet. Kena presion edhe prej bankave edhe nuk kena nga të ordhër atjera kapit dhe me thonë përpos biznisit salave që e bojna. Mos lejimi i ahenqeve familjare ka ndikuar në bugjetin edhe të këngëtarëve. Edhe mu personalisht si këngëtar i muzikës populore, në ka dëmtu jashtë zakonisht shumë. Në omre në këti viti, so nuk kemi pas një dasë ma henzjet ndryshme, në ka dëmtu gogja shumë financiarisht. Dëmë thonë prej tash një vit, kur tash më bohën një vit që jemi duke u përbol me këtë virus, në mos se zona verës ka qenë komplet e blokume. Në mon asë një dasëm, asë një fejes, ose suneti, ose një ahenzje tjera, unë për vetë nuk i kam bojtë. Me këtë biznes e moj familjen, edhe normalisht kemi humbje të mëdha, po shpresojmë, lutim Zotin që të largohet sa më shpejt ky virus, të kthehemi në normalitet dhe të kthehen njerëzit punës pa frikë, pa stres, pa ngarkesë dhe të vazhdojnë të ecë ekonomia e shtetit edhe njerëzve përpara. Përveç ndikimit në shëndetësi e në ekonomi, pandemia rriti edhe dhunën në familje, ku përgjatë një viti 10 raste u raportuan në policinë e Ferizajt.